Namërë të Allahut, mëshiruesit, mëshirëmërësit, falëndërimet dhe lavdërimet kërmore i takojnë Allahut të lartë madhëruar, salavatën për shëndetit, radhën, bekimet, qëfshën, Muhammedin a.s. Mi familjën e ti, shokët e ti dhe në gjithë muslimanët e cilët pasojnë rrugën e ti dhe. Të ndërruar, vëllazër, i përshëndesim e përshëndetit e Zotit, përshëndetit e Islam, assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirë se keni ardhur takimin e radhës në gjiratën javore, vazhdo të hanë pas namazit drekës, që i kushtohet njerëzve më të mirë, pejgamber. Allahu xhaleshanu kemi thonë që ka përmend disa pejgamber në Kur'an. Zoti ka dërguar me mira pejgamber. Po emrat edhe historit u ka përmend në Kur'an vetëm disa. Kurse disa tjerë Zoti nuk i ka përmend emrat dhe historitë e tyre. Sot për paravetës kemi një histori interesante e shkurtë që ka të bëjë rrëdë dy pejgamberi. Dhe të posë parasush që këta dy pejgamberi, Zoti ka përmenë në Kur'an, po s'ka përmenë detajet jetës tyre. Atër jenë të regjime shumë shkurtë, po që kanë vlerë shumë të bote. A thu ku shenë këta pejgamberi që Zoti ka përmendur Kur'an. Nëse ju kujtohet, javën e kalume, kemi folë për Ilyasin a.s. Dhe kemi folë se Allah ka dërgu të një popull, që ka dhuru një idhull, vend Zotit. Dhe kemi përmendur që edhe dhe hetë si shtetë, breti, i asaj kohë, ka qenë që ka besuar idhull. Dhe kemi përmend se Ilyasi alayhi salam ka ik prej popullit ti, prej zullumit ati popullit dhe ati mbrejt e zullumqon. Dhe përshkak të bindje ti tyre të gabuar. Dhe në histori përmendet se Ilyasi alayhi salam me vetje ka marrë edhe një besimtar. E aj ka qenë kushëriri ti, djali e agjes ti, e cilin me vod është po pejgamber, Zotë ka po pejgamber. E aj është, për cilin atë do të flasëm sot, njëri prej atyre pejgamberve, pra është Eliesaj a.s. Do është da disa prive për herët pare kanë dëgju. Ka amen Ilyas, që kemi marrë herën e kalune, pejgamber, me këtë amen. Pastaj pejgamberi që nga po flasëm sot është Eliesaj a.s. Pra, dy pejgamber për cilën do të flasim sot është Eliesaj a.s. dhe Dhulkifli a.s. Qëta dy pejgamber do të flasim për ta? Unë e nisa Muhammedin spjegimin në këtë formë për çfarë arsye? Për më të regu që Ilyasi që kemi folë herën e kalume ka lidhje me Eliesaj që do të flasim sot se jenë kanë për afrësisht të atë njëtë në kohë. Këta kërë e një prej ati mbrejtën zullumqarë me ta ka i këdhe Eliesaj a.s. Allahu nëse këthejmë tash në Koran qështë e përmenë Zotit që të Eliesaj, qka fletë Zotit për ta? Zotit shumë shkurt fletë për ta. Një jetët Allahu që në shonë, o Ismaile, o Eliesa, o Yunuse, o Lutan, o kullën faddallën alën alën. Thotë Zotit o Muhammed, kujto Ismailin, Eliesaj, Yunusin, Lutin, gjithë këta i kemi dalu prej njerëzve tjerë bëtë. I ka dalu Zotës si qka, si pejgamber. Qëkjo është ajeti parë, ajeti 86 në surës El An'am, që Zotë e përmend emrin e kuj, emrin Eliesaj. Në ajetin tjetër, surën Sad, ajeti 48, thotë Allahu Gjellëshanu mu, vëdhkur Ismaile, përmende Ismaili, përkujto Ismaili, u Eliesa, edhe Eliesaj, u edhe Dhulkifli, që na thamë këtë do të lasëm parë për ta, u kullën më në akhja, këtë ta në konë zxelë në zotët. Që të dyra jetë e koranur në vëllëzën në ndërshëm, Allahu Gjellëshanuhu e përmend Eliesaj.
Por e pom që në ajetin në dytë e përmend edhe dhulkefle që do të flasim nëse lidhen në ngjarje aty. Pas Iliasit alayhis salam, Allahu ka dërguar Eliasin që me vazhdu rrugën e Iliasit me thirrje rrugën e Allahut xhe dëshon. Tham që ai ka qenë i afër i Iliasit, pra djali i Agjës, Iliasit ka qenë Eliasaja për cilën po flasim nëse. Pe përmend di shpesh emrin e tij se o dëgju, është i dëgjuar pak. Në njërë që me vajtë me Iliasi e kërësu. Tash Eliasai. Këta emre janë të pejgamberëve, bërë një anë gjitë fëmive, meshku. Jënë emrat pejgamberëve, dhe ma mirë është një anë gjitë emrë të pejgamberit fëmisë, që e fëmija të një konfliktit e dëmë, si që farë emrin bonë, se so emrat pa kuptim të fejve tjera, të besimit tjera dhe të kumbëve, të kumbëve tjera. Eliasaja a.s. është përmend edhe në Tevrat, këtu që në Tevrat është përmend me emrin pak më ndryshe. Elisa ose Jesu, kështu i kanë thonë, thonë Elisa, pra është thuhet që është përqëllim njëti të regim që përmend në Tevrat me emrin Elisa, është përqëllim Eliasaj që në përmend Zotin, Zotin Murat. Si pas apostullit Barnaba që kemi përmend, kemi thonë edhe herën e kalune, aj e përmend një detaj e Eliasajt, po ta që e me përmend këto. Thamë që kuran shumë pak përmend. A i thot që Eliasaja kishte Zotë ja kishte dhonë një mrekulli për me forcu misionin e ti dhe njerëzit një besu. Qëfar mrekulli e? A i paska pas një mrekulli, një njëri paska pas një, e paska një gjallë me lejën e Allahum të dëshon. Kjo konë mrekullia që popli i ti, popli i ti me i besu. Pra, vëllezër ndershëm, Eliasaja, Allah e përmend Kur'an si pejgamber, si i dërguar i Allahut xhallahu, që ka pasur Iliasin alayhissalam, i ka qenë i dërguar te populli, me thirr popullin rrugën e Allahut xhallahu. Pra, Allah e përmend si njëri i mirë, si pejgamber i mirë, si i zgjedhur i Allahut xhallahu. Kur'an nuk jep detaje më shumë për këtë pejgamber. Zotë nuk përmend detaje tjera. Pra, disa pejgamberve Zotë jo ka përmend emre, po s'ka përmend shumë histori. Gojdhoma, fashëfera, fjallë, vjetra, rëti pejgamberit, ko shumë. Po në ikumik atyre, mënyrë që ju mundon vetëm disa fjallë, rëthasoj që e ka përmend, që e ka përmend Allah o Zotë. Kër jemi vlezëm dërshëm, dhe që ki pejgamber Eliasaja a.s. Thuët kërë plakë, kërë plakë, Mujahidin është një djetar i madh, i cili e përmend një ngjarje shumë interesante. Thot, kur është plak Eliasaja a.s. e ka të bu popullin, i ka thonë, kush prej jush është gjerëtje me marë për sipër që në mesin e popullit me gjyku me drejtësinë Zotit. Kush prej juve është i gatshëm prej juve, prej popullit, me marë për sipër, mu zëtu, mu betu, që do të gjykoj pas meje me drejtsinë e Allahut që në shonë. Po e njësoj e pas ka poston, unë po kam qefë që ta shpaz ju më plokën, ju më lënë, ju më lisë, po kam qefë që dikush për juve, me morë për si për qitë punë, e sa t'ja më dhe gjallë, me po ato praktikisht, qysh, po gjykoj me drejtsinë e Allahut që në shonë. Subhanallah. Thuë që kura i ka thëmë kështu ka mund, po i do të mi plëcu tri kushte. Qaj personi që do të mund ngritë, kur ti thamë në kush është qaj gatshëm, do të mi plëcu tri kushte. Kushte jëtë leta. Kushti parë, mu falë tonë notën, me avruës do të tonë notën. Kushti dytë, me agjeru ditën. Shënë kushtë të qëtira. Kushtë i tretë, kur të gjykon mes njerëzë, mos më hidhru kërë, mos më bonë në rastë. A ka të kështë, a ka kësi burrash, Eliasaj a.s.a. përdojnë, po ngritët një i ri, nga mesi pullet dhe përgjit dore. Thuhet, tregjen thuhet, si pas thonis në gjahitit, thuhet që ajë personit që është ngritë një i ri, i dëpë prej trupi, të na që dhe nuk i ka mush syfërt Eliasajt a.s. Si ka mush për syfë që ke mërët i plëcu që të kushtet.
Dhe ditën e nesërme, me gjlisin e ti, Eliezer a.s. prapë për e përsërit njëtën kërkesë. A ka asë i burësh, që kanë me gjëgu me spoblet, me drejtësi, por që mi përëcu në kushte, një, dy, tri. Thuat i një, atë kërkush të përqohet. Kërkush për i poblet, për i gritë dorën. I njëti përsën. Po e gritë dorën. Qa po thotë këtë personë? Po thotë, unë jam e gatshëm. Unë e zëtohem, se me lejën e Allahut, do të gjykoj mes poplit me drejtësi. Thuhet, ky person dhul ka qenë dhul kefle. Edhe ka marrë emrin dhul kefe, emri i tij nuk u konë dhul kefe, për ka marrë këtë lloj pseudonimi, se dhul kefe, gjuhën e Kur'anit, gjuhën arabe, por edhe gjuhën e tjetër, i bjen i zëtuari, ai që ka marrë për sipër. Ka marrë për sipër, a, një punë të madhe. Ka marrë për sipër një përgjësi të madhe, por zëtu që ka me gjuku mes njerëzve, me qka? Me drejtësi. Thuat, dhërgjëve ka pas anë në ndeshe. E aja që ka unë lidhën në këtë forum, që pas Eliezerit, alehi selam, Allahu Gjellëshanu, e ka përzgjerë për një amber tjetër, i qujtër me emrën dhërgjëve. Thuat që këtë dhërgjëve, e ka pas emrën e mërtejt ti bëshe. Po pas kësaj në gjarës, e ka morë emrën dhul kefe, edhe Allahu Gjellë Gjellalu në Kur'an e përmend me emrën dhul kefe. Edhe për dhul kefe të ndëruar vëllezër, Allahu Gjellë Gjellalu në Kur'an nuk përmend detaje. Në dy ajete, Kur'anore, Allahu Gjellë Gjellalu e përmend dhul kefe. Ti dëgjojmë fjallën e Zotën, më dërëshë, thotë Allahu Gjellalu në Kur'an. Wa Ismaile, wa Idrise, wa dhul kefe, kullun, minë asabi. Thotë, o Muhammed, përkujtu në Kur'an Ismailin, Idrisin, Dhul Kiflin, krejt këta. Që për i përmenë Zotin, thotë, jemë tonë prej sabërlive, prej dërimtarve. Qëka dha ma herë, cilësia mos u hidra, mos mu hidru. E mos mu hidru, me konë sabërlim, mos dërim të ma. Allah hazën shumë, kër për përmenë Dhul Kiflin, që ta jetë Kur'anur, Allah ha përdo qëka, kanë qenë për njerëzve të rrushën, e cilësi e pejgamber më është dorinë. Vajzdo në ajeti Koronit, thotë Allah, u edhkallahum fi rahmetina innahum mina salihin. Kretë ta pejgamber, i kimi fut, mshirën dhe rahmetin ton, thotë Allah, u gjënë në shorën mu, sepse ata ishin për njerëzve të bërë. Ajeti parë dhe i dytë që kërkojtë të më thonë për në kefrin. Ajeti tjetër, një surë tjetër, surën Sad, ajeti 48, thotë Allahu Gjellëshanu, wadhkur Ismaile, përkujtu Ismailin, wal Yesa'a, edhe Iljesan që fërën pak më herët, thotë wadhel Kifle, edhe dhel Kifle, thotë wakullun min el Akhjar, kërej këta e konë zërën të zotit. Subhon Allah, shëllë të përmet shirënën të zotit. Kushe di para somi vjetë që kanë jetu këta? Daj përmenë mësat. Në vitën 2013, daj përmenë. Në shekëllën 21. Daj përmenë, emë atyre pejgamberve, që asë vetë se dimë kur kanë jetu. Edhe Allah nuk ka përmenë do për të kur, po kanë jetu heqë. Sa, pse Zotë për përmenë të njerëzë? Për shëta të ne kanë thonë, i mirë i vdes për armë e ti korë në vdesë. Pse? Përshka këtë vej pra atë mira, përshka këtë vej pra atë mira, që aj ka në prahë, është shumë dhul kefe, përshka që ka morë për sipër, me në gjyku, mesin e njerëzve, me drejtësin e Zotit. E nuk është bashkë letën e gjyku me drejtësin e Allah Hoxhën dhe Shonë. Se e përket dhul kefe, nëse i ledzojmë librat e historisë, librat e vjetëra të historisë, edhe të historianë që ka thonë për ta, po tu bazu edhe në libra tjera, popu i tjerë, e ka shumë legjenda, ka shumë tregime, sa i përket dhul kefle. Allahu Gjellëshanu, realisht nuk e ka përmenë kohën kur ka jetu. Se përse ka përmenë vendin, ku ka qeni dërgu, ky pejgamber i Allahu Gjellëshanu. Një vendim është që thuhet se dhul kefle, që ta me ka pas emrin në beshe,
thuhet që ka qenë djali i një pejgamberi tjetër me emrin Ejubi a.s. Ka edhe kësi mendimesh që ka qenë djali i Ejubit a.s. Mirë, për në Kur'an nuk japën këso faktisht. Aja që përmendën në Kur'an është ato që e lexova pak më herët. Thuhet gjithashtu që Dhulkifli ka bo namaz shumë. Thuhet mbrana ditës dhe natës ka falë 100 namaz, apo ndryshe 100 reqate. Namazi ka bërë, vëllëtar. Qatë shumë ka qeni lidhur me Allahën Gjeleshanu. Se njështë përmendet po ashtë një histori, thua që varë i ti, gjindën siri, një kode, e qytu me emë Kasiu. Ka në mëndime tjera që gjindën dira, varë i ti, që pretenduat që vëtë varë i ti, pa e nuk është shumë e rëndësi për neje, nuk është ne profetim shumë i malë për neje. Pra, dhe të ndërshëm, shumë pika shkurtra. Kjo është e të regimi i Eliesajt a.s. dhe Dhulkiflit a.s. Për fund krejt, po du me përmenë një thonjë të pejgamberit, një të regim të shkurt. Për edhe një sharim për po, si një lejtë e sharim. Se ka njerë kur lexojna, na u përzihën pak gjonë. E po du një lejtë sharimi, që ata që ju që një këtu që e dëgjoni, këtë spjegim, po ata që do të adegjojnë më vërë, përmes internetit, përmes i gjizimi që bëhet, është mirë me posë parasysh. Pejgamberi a.s. është një hadith, që thuhet që pejgamberi a.s. ka thonë, këtë hadith e transmitën i mama Ahmedi, e është gjindet edhe në koleksion e transmitën të rrëmidhjën, nëse më apoj, është një hadith që pejgamberi ka përmen një njeri, i qytër me amën El-Kefel, El-Kefel, që thëtë pejgamberi a.s. ka qenë një El-Kefel, kështë pejgamberi nuk përhet Dhul-Kefel, se kjoj maherë thamë Dhul-Kefel, pejgamberi përhet një El-Kefel, e që shumë njerë e ngatërur me ndojnë që është që kjoj Dhul-Kefli, që përflotë që fërën nga që kjoj pejgamberi që përmenë në Kur'an, pejgamberi përflet për një El-Kefel prej bëni Israel. Nuk përhet pejgamberi Dhul-Kefel, e kush qapun ati këti njerit, thëtë pejgamberi ka qenë një El-Kefel prej bëni Israel. Nuk është rrujt për i gjunohën, pas ka po gjunohën shumë, pas ka po shumë me kante. Një ditë prej ditës, këti i shkën një vojzë e rej. Vojzë e rej, me hapën, ka posë nevoj për pasuni. Ska posë zonat elementare. Edhe shkën ti i lipë, s'kën me do të kaqë, kaqë dinarë. 60 dinarë pas ka një. Ky i thëtë, ky pas ka qenë njëri që ka po gjunohën. Thëtë, unë të dhe ty. Ata 60 dinarë, amo me kosh që një farforme me posë baloni intime me ty, me bo hara. Aja vojza, nësim pas ka qime desh, po nevoja, ka thot që dhe hasmit. Edhe ta shkryu, ja po ta 60 dinarë, vje momenti që këta me posë kontakt, si këna burë me grupë, atër në atë moment, aja fillet me qartë. Fillet me qartë, edhe fillet me drikë. Frikë, po edhe po qartë. Atër e këtë thëtë, mos të më detyru, mos për të detyraj më në zarë. Thëtë, ti nuk po më detyraj më në zarë. Thëtë, po për zotë, asë njëherë një tamë, si jam në ndeshme, nuk ka hodin me prim të tjilë që i këmëtu në Zotin. Subhana Allah, zhëre, ndëshmeria. Atër ajnë ato, ajnë që ditë, se ajnë ta shëbazën vitë që ka bëtë këshia. Thot, a për Zotin, thot, s'ke bon, këtë veprim, asë një herë më herë, nuk e bëgë se gjynojë asë një herë më herë, thot, për Zotin, nuk këmë po asë një. A të një që ka thot, që këtë El-Kifli, thot, kjo El-Kifli, betohet, zëtohet përsa ta ka mërë amrin El-Kifli, që spikume dhe maherë. Thot që El-Kifli, së kërë thonë, finalistin, e përvejtën e ti pohet, pas sotit, kërë nuk kam e bërë një mëkati. Edhe kërë së kërë bërë që nuhet, automatikisht pëndohet. Edhe pejgambira, e si në për përmen, këtë edhe e ata 60 dinarë asoj vojzë, dhe i e lirë, thot vazhdo rrugën, edhe për e thot këtë thonje, thua qatë natë, ka vdekje përsen. Edhe kam gjithë thuët e kam gjithë. Kam gjithë shkurë në derë. Në derë e kam gjithë shkurë.
derën e ti, Allahu e ka falë El Kiflin, ja ka falë gjënohat El Kiflin. Dhe të pejgamberi Allahu të lëshëm e ka përdo shka këtë gjallë, që Zotë ja ka falë gjënohat. E pse të regohën këtë regjën? Se misteri nga një herë, sa kërë e lëgjënë në gjëndi El Kiflin, dhe El Kiflin, i njëti person edhe i bojnë dhe lidhja, ta e kërë këtë këtë person. E të regohën këtë regjën për me përmbyllë këta dy tregime shkurta që i dashur me jeve, mënyrë që inshallah Zoti na bën prej atyre që i lexojnë historinë e pejgamberëve. I mësojmë historinë e pejgamberëve. Po a mësojmë familjarëve, fëmijëve, nipa, besa, ta frutojmë të njerëzve përgjithësi, që me morë shambull, shambullën e ndërshmërisë nga pejgamberi, nga njerëzit e mirë, me forcu besimin tonë, mu largu nga vepra të këqija, mu bo njerëz të ndërrueshëm, mu bo njerëz të ndershëm, me pas frikë Zotit, dhe me jakë kujtu vetës, se në ditë do dalim para Allahut të lëshonu, edhe Zotit do të na pyet për gjithë shka, që kemi vepru në jetën tonë. A i kemi pas shembull pejgamberit, apo i kemi pas shembull dikën tjetër, Zotit e falë gjunahet dhe mëkatet, inshallah Zotit na bashkon në xhenet. Edhe me Ibn Isaq a.s., edhe me Dhul Kifl a.s., edhe me këtë personin që tham El Kifli, a, El Kifli, inshallah Zotit na bashkon me njerëz të mirë në xhenet. Zoti ju shpëlbloj për përgjigjen. Asalamu alaykum wa rahmatullah.